kanalit Real Kids Show. Përshëndetje miq të dashur. Sot ne do të bëjmë Mamba Mamba Pizza. Lëpirëse me mambo, donde të thonte Aleksi. Ndiqeni videon deri në fund për arsye se është shumë interesante. Ne do të bëjmë lëpirëse nga mamba. Do hapen? Po, hapini shpejt, të ndajmë ngjyrat, se cila pjatë do kenë ngjyrën e vet, do t'i shkrim aq sa ne do të mundim ta punojmë atë dhe pastaj do të bëjmë një lollipop të madhe. Po. Do shikojmë. Atëherë filloni. Edhe si gjithmonë do shkrim gjëra ne. Ndërkohë që fëmijët dhe mami po i hap, ju që s'keni bërë subscribe, është momenti ta shtypni dhe të regjistroni kanalin ton që dhe ne të bëjmë sa më shumë video dhe ju mos humbisni asnjë nga ato. Dhe like. Edhe like thot Aleks, mos ja prishni Aleksi. Okej, ja ku po i ndajmë edhe ngjyrat, do kemi 4 ngjyra të ndryshme, të cilat do t'i shkrim pak, do t'i shikoni dhe ju vetë se si do t'i bëjmë. Ja ku i përfunduam, i kemi gati të gjitha, janë gati tani për t'i vendosur dhe për t'i shkrir pak që ne t'i punojmë ato. Çdo pjatë duhet që të shkrim 10-15 sekonda. Ja ku e shkrivëm të parën, e tham 10-15 sekonda nuk duhet të shkrihet shumë. Kujdes mami se është e nxehtë. Thjesht sa ne ta punojmë atë, ja shikoni dhe ju vetë se si punohet me dorë. Kjo nuk piset, po kjo nuk piset. Ajo është shumë e fort, ne prandaj e shkrim Aleksi 10-15 sekonda që të punohet, sepse këto janë shumë të forta. E nuk jetë e fort. Po? Dhe tani do bëjmë një... Renata, shikoni këti nga mami që apo bërë mami. Do filloj unë. Nuk e shkrimet. Jo, aqë, si që ishte, prit. Akoma e nxet është, po jo shumë. Edhe do bëjmë një gjarpë. Do bëjmë një gjarpë për përfundimi, se kemi shumë të vështirë të themi i gjarpë. Prit, kalim si një sekundë, do t'ju tregojë si do bëjmë. Mundo të hapësh me dorë atë kështu të bëshë. Do që të jetë paka shumë në të njëtë në... E po, që të jetë paka shumë të jetë në mënyrë të një trajtë shme të quetë. Më do t'jetë njësoj gjithandej. Qa është Renata, si gjarpri? Pa. Po, po do të bëjmë edhe 3 ngjyrat e tjera si gjarpri. Në fund do t'i mbledhim të gjitha bashk dhe do të bëjmë një lëpirëse, një lollipop të madhe. Ja ku e sollëm edhe shijin tjetër, ngjyrën tjetër. Ndërkohë që gjarpri ne kemi bërë, shikoni dhe ju vetë. Në mënyrë të një trajshme do thonë ju qëfar janë këto, do të shikoni në fund se qëfar do bëhet. Ne nuk do arrojmë edhe sot, gjithashtu të përshëndesim komentusit tanë, si gjithmonë, në fund të çdo video. Edhe ju në qoftë se doni që do t'ju përshëndesim, mund të nashkruani emrin, edhe në video radhës do t'ju përshëndesim. Mishë të dashur që shikoni edhe ju vetë, kemi futur gjithë familjen në punë. Po, pastaj do hajmë gjithë lollipopin një muaj. Do të bëjmë një lollipop të madh. Erdi dhe ngjyra tjetër, ndërkohë që mami po e bën shpejt e shpejt, kaloi edhe nga fëmijët, të punoj gjithë familja, kemi thënë, jo vetëm ti. Po, po, tani do bëj fillimin, që do rritet ajo avash-avash. Merë Renata, avash-avash, mos... Në momentin që ne e shkrim 10-15 sekonda, se kam përsëritur shumë herë, do duhet të punohet pak me shpejtësi për arsye se pasaj fillon edhe ngrim përsëri. Ja ku na erdhi dhe ngjyra e fundit, ngjyra e radhës, e shkrim edhe atë. Ndërkohë që shikoni se sa doli, imagjinoni se çfarë lëpirëse të nxjerrim ne. Sa e madhe, po. Sa e madhe, po, edhe do bëhet lollipop më i madh në botë. Ata nuk e di që ose është të registrim në Guinness. Shikoni deri në fund, do jetë me i math ose jo, pastaj në shkruani në koment. Ja edhe shija e fundit. Kjo është
Kjo është e njëjta ngjyrë me ngjyrën tjetër, mesa shikoj unë, pa është me shije tjetër. Jo, është me erët, më duket. Ndoshta me erët. Se një ishte lulishtru dhe tjetra ishte manafera, si quhet. Ja ku jemi afër fundit, kemi bërë 4 gjarë për të mëdhenj. Nuk besoj se ka kaq shumë të gjatë, po që nëse. Dhe tani po afër momenti që mami do na tregoj se çfarë duhet të bëjmë. Tani do bëjmë kështu po. Po, bravo Renata, do mbledhi Maja. Jo, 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 prit Aleksi, jo këtu. Do fillojmë që ne. Ti Aleksi e vetëm për të rregulluar punë faktikisht. Akoma po hati. Në bëjmë të një kështu, 4. Po? Edhe, tani do më blidhin këtu. Edhe do fillon, vash a vash. Edhe unë dua. Po, tani, një sekundë. Do bëjmë 4 gjura. Pitë. Prit, mbaj këtu, mbaj e ti, prit, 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 po, kështu, kështu. Ashtu rrotullohet, po, bravo Renata. Bravo, prit, avash. Po ti Alex? Avash. Po, nas njëte. Ti nas njëte, ti vetëm po prit për të ngrenë. Po. Po. Shikoni se çfarë arritëm të bëni me të katra deri tani, do thoni ju çfarë është kjo? Shikoni tani, do vëmë tani është. Tani është momenti. Momenti i më i bukur që po prisnim aq shumë. Tani Renata filloi, edhe Aleksi ti ndihmoi rrotulloni. Prit Aleksi, prit rrotulloni Renata. Bravo. Të lumt Renata. Po una. Edhe tani Aleksi lera Aleksi në bërë? Aleksi, po una. Aleksi ka përveshur me engët? Jo, tani do në bëhet një... Kështu? Ashtu. Po. Aj, që e mas. Wow, sa bukur. Shikoni e mami, mami gëzon më shumë se fëmijët. Po shikoni sa po në bukur që kemi bërë. Renata, bej. E ka bërë mami të bërë të lirë. Renata, jo, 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 Renata, lere poshtë, lere poshtë. Rëtullor, rëtullor. Eshtë në gjitur, pra ndaj. Po. Brava. Edhe një qikë, po jemi drejtë fundit. Edhe një qikë, shiko, shiko, shiko. Shiko një qikë, ma. Wow! Wow, tani, me jetë të Aleksi? Kjo është ajo lëpirëse e bërë nga doçka tona. Doçka tua, jacë. Sa? Edhe tani do vendosim... Po, tani është të shikojmë, a do arishë do të vendosim? Po, është, dhe sa është të vështirë, mundeme ose jo. Edhe një qikë. Ja edhe lëpirësja jonë që bëm vetë, shikoni se qëfar kemi bërë. Tani Aleksi është gati të. Prit, Aleksi. Ja ku erdi edhe momenti i shpërblimit të gjithasaj punët të madhe që ne bëm. Tani do duhet të hamë të gjithasaj që ne bëm. Tani do provojmë. 1, 2, 3, provojmë. Ama. O, Renata! Renata na i prishi lëpirëse fare, po gjiste si? Me sa ju shikoj, shumë e mirë, e? Shumë e mirë. Miqë të dashur, ja ku erdhëm edhe në fund të kësaj video e përsot, të këti handmade-i që ne bëm, bëm një lëpirëse të madhe të cilën do të ham të gjithën vetë. Por ne për para se ta mbyllim, si gjithmonë do të përshëndesim komentusit tanë të cilët janë? Eva, të vidin, edhe Anën. Ne si gjithmonë të gjithë bashkë ju urojmë fat. Miru pashim.